Edhe këto petat i ka bë vetë, ëh? Yes. Po vraponi. Këtu është komshiu, nuk po e filmojmë. Edhe këtu jemi ne. Të shkojmë pak të lumi një herë. Edhe pastaj vim këtu që të lozni. Alina më bërë. O, sa bukur që është këtu. O, sa bukur që është. Shqip kemi thënë do flasim me mamin. I don't know how to say in English. Lumi o mami. The. Këtu mami, këtu të stoli. No, I want to go a little bit down. How can you blow it? Shikoj edhe varka sa bukur. Oh my god. Mba se bëjnë gara, nuk e di. Po këtu është shumë bukur. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Ju që më shikoni për herë të parë, unë jam Majlinda. Edhe ja, këto zhurmat më shoqërojnë 24 orë. Okej, është e vetja, mami, nëse nuk ka dëshirë, mund ta pyesësh ëmbël. Ja, kështu. E nëse keni dëshirë, bëni një subscribe të kanalin, edhe nëse ju pëlqen gjithmonë. Sot kemi ardhur në një park shumë të bukur, këtu afër lumit, që të shikoni dhe video. Edhe kemi lënë që të bëjmë piknik me kushërirat, me fëmijët e tyre. Kemi bërë ushqimet që ti marrim me vete. Alinës i kam bërë një sallatë me lugë, tomate, kastravec, qepë, se këto ha Alina. Rojlit i kam bërë ca kështu qofte të mëdha dhe salqiqe. Edhe po. Karota, kastravec, kështu gjërash, edhe do shtrojmë diku. Doja të merja edhe çadrën e piknikut, po e kam harruar kur dola se e kam harruar. Mom brain forgets too many things. Edhe kështu. Shqyqy që nga ka dalë djeli sot, se tje ka rënë shi, ka i shumë, sa nuk e imaginoni dot. Shiko sa bukur. Qa bukur? Oh! I can even see a baby one! Ti e ke mërzit shumë mamin sot ti, Pinoki Vockël. Okej? Ti më pak ti, po... Powerful, that's why. No, that's not power. Can I take a picture? Kujt? Ty. Pse? Because I want to have memories. Memories? We have... Yes, you can take. Mund ta bësh. Po erdhëm të qetësohemi pak këtu, se unë kur shikoj uj... Më su afro kaq shumë të lutem, prit. Stop, Roel. Hello. Roel, that's enough, mami. Alina! Hi, little buddy! How are you doing there? Që thoni ju, janë zënë gjithë rrugën këta në autobus. Are you doing a video? Po, po e tregoj shoqeve të mia se si jeni zënë, edhe e keni mërzitur mamin.
derisa të vinë kushërinjt, mblodhëm kështu shkopinj të vegjël, lule, edhe të bëjmë forma të bukura. Hm? A gon get some more flowers. Elina bëj një cheese të mami. Cheese. And we are building Adora. Edhe këto petat i ka bë vetë, ëh? Yes. Edhe Roeli pyetja, do bëjmë një piknik, thash deshë të marrë me lëz. Like, what would you, I have some fruits in my bag. Would you like some fruit? E keme të vërtet. Caterpillar. Okej, më lërë ta shikoj. Alina, mos e prek ti. O, zote ma. Look, it's real. Okej, mos lëviz pak, është duke lëvizur. Po. Can I see? Can I see? Can I see? We saw him down. Okej. Can I touch it? No, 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 no. Roe, no. E di se nuk më pëlqejnë. Can I touch it? Po e shikoj se po lëviz. Can I touch it? No, no. O, zote. Alina ka marrë bebin. Alina? Nuk do qësh më të rëshkitësja. Êshtë kohë super sot. E këtu shërin nga për, në që ndosht të më të vërë. Kështu, kështu, dhe lidhet kështu. Këtu jam duke ndërtuar një gjë që e mora në Charity Shop, për vetëm 0.99p, do me thënë asë një pound të mam jo, edhe është kështu si eskavator. Ishte pak e vështirë, besoj për moshën e Roelit, po unë për atë e mora, po përfundova duke e ndërtuar vetë, edhe shikoni si doli një gjë shumë interesante, të shiringat edhe të gjërat, edhe është bërë një super rëmunë këtu, kafja ime, ato janë bëra që kanë gjyrosur Alina, kanë gjyrosur dhe tavolina normalisht, dhe rëtpulli është i Erjonit, nuk është i imi, unë po pija kafen. Edhe kështu do me thënë duhet të ndërtohe kjo dhe voila, shikoni sa e bukur. Pavarësisht se pas një dy ditësh është prishur, se unë po regjistroj me voiceover tani. Edhe nuk e di, ishte një gjë shumë interesante për ta vënë në punë fëmijën, po mbase duhet ishte pak më i rritur, po thjesht e pash në dyqan e thash, okay, do e marr këtë. Edhe shikoni tani sepse funksionon, nuk e di asun, vetëm derisa provova se thash për çaj ka këtë shiringat. Edhe presupozoj që të lëvizi ajo pjesa e eskavatorit, po ndërkohë e kam provuar disa herë siç e shikoni, derisa e bëra që të funksionojë edhe t'ja tregoja edhe ja. T'ja tregoja edhe Roelit edhe Alinës. E kështu. Ja me çaknaqet mami. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një video që kaq shumë e kërkoni të gjithë, që është home tour. Nuk e di se kur do mundem ta editoj dhe kur ju do ta shikoni këtë video, injoroni dhe flokët e mia. Po nga që ma kanë kërkuar shumë, thash okay, do bëj ca filmime. Nuk i kemi marrë akoma të gjitha gjërat, do me thëni kemi shumë gjëra në një storage, në një magazin, po e themi shqip. Edhe mbase do i marrë një ditë me vete edhe atje që ti shikoni. Po gjithsesi, tani do t'ju tregoj pak a shumë çka kam bër. Janë akoma shumica gjërave pa sistemuar, se ju thash që ju mund ta shikoni këtë video në shumë kohë mbrapa, po unë po filmoj shumë kohë më përpara. Kështu që po ju ftoj ta ndiqni shtëpinë tonë të re, që nuk e dim për sa kohë jemi këtu. Këtë janë shkallët, oh, sa u lodha, po vraponim. Këtu është komshiu, nuk po e filmojmë. Edhe këtu, jemi ne. Sa u lodha. Sa u lodha. Edhe kemi lënë bicikletat edhe skuterat këtu. Kujdes. Futemi. Oh. Kështu duket nga brënda.
dera, është shumë ngusht, se pastaj do ju tregoj te salloni që do të thënë nuk e nxë divanin këtu, po është okej. Edhe pjesa këtu, edhe te kuzhina që do shikoni është me pllaka, kurse pjesa tjetër është me tapet. Tani un këtu kam lënë karrocën, sepse jashtë janë biçikletat dhe duhet që të tambuloj ose është më e sigurt këtu, edhe kemi hapësirë për të kaluar. Kam vënë ca këpucë që vishen kështu çdo ditë këtu. Edhe këtej futemi tek kuzhina. Ju thash që është shtruar me pllak pjesa e kuzhinës. Se tani kalova prapë këtu që të keni idenë, do me thënë, këtu futemi tek dera. Edhe djathtas është kjo kuzhina e vockël, është kjo kaloriferi. Edhe këtej pastaj janë shkallët, po do t'ja tregoj pastaj. Edhe nuk kam pastruar akoma, se ju thash ju mund ta shikoni këtë video në shumë vonë, por do jetë edhe kjo rafti që e lënë hapur Alina me siguri. Mbase ju e shikoni shumë vonë videon, po është për që në fillim. Është frigoriferi që ka patur shtëpia. Kam vënë aty lart çantat e termoseve dhe këto gjërat. Edhe është kështu. Do t'ja tregoj edhe andaj pastaj. Unë kam mbushur raftet lart tani për tani, se poshtë nuk i kam sistemuar akoma. Edhe këtu dhe kjo dritarja kam vënë këto termos kafe, blender, këto të vazot e luleve, tushi, ka aty të cepi dhe kjo është tepsia që lava unë. Ndërsa këto i kam vënë këtu të cepi, thjesht që t'jenë për momentin, do me thënë. Aspiratori edhe ndryshën ka shpia tjetër është me gaz kjo, nuk është me... kjo këtu është e tjegur, është me gaz, nuk është me korrent. Edhe është aji aty që është për gazin, ujin edhe çdo gjë, domethënë, se smarresh nga këto. I kanë vënë gjoja të drasën aty për ta mbuluar, por është ajo pjesa lart. Edhe kanë vënë tenxherën time, tostierën. Nuk e di po e dëgjuat si dëgjohen hapat sipër, domethënë. Ato të kafes, ekspresin, një shishe ujë se tjera ti futan frigorifer. Atë mikrovalën e ka patur shtëpia. Edhe kam vënë atë koshin e frutave për momentin aty, vazon me kapsulat e kafes. E këtu poshtë është lavatriqja që del nga vanti kur punon, edhe duhet marrim lavatriqen ton. Edhe kam vënë edhe këto arkat me gjëra derisa të pastroj raftet poshtë edhe ti sistemoj të gjitha. Kam vënë edhe këto tonat tu të frigoriferi. Nuk është kuzhinë madhe, nuk është asë re të thuash, por që okej, okay, për nevojat bazike është në rregull, po themi. Këndimi preferuar patjetër që është ky. Ku të bëj kafe në mëngjes, edhe shkojmë tani në korridor. Dyert janë të bardha. Kush e di sa herë do të dëgjoni gjatë videos ose tani harroj të çfarë filmoj. Po e fik dritën këtu mbrapa meje që të duket tamam. Domethënë, këtej ishte dera që futemi për në shtëpi. Këtu nuk është. Edhe se duhet i kohë që të fiksoja ku janë. Edhe nga këtu janë këto shkallët, se i bie 4-5 shkallu që u rëzu një dit Alina o zot e ma. Edhe shkon për lartë. Tani unë po flas me zot ullet se ato janë gjumë. Në gjumë ma. Edhe është koridori gjatë. Këtu është dhoma jone gjumit. Hajde një futemi branda. Tani, sa vjen direkt nga shkallët lartë, e para këtu majtas dhe me thënë, është dhoma jonë e gjumit. E jono, në fillim ishin kalamajt, për pastaj nuk ju pëlqeu, nuk e di, flin, po flen të dhoma tjetër. S'ka ndë një gjë dhe me thënë interesante, krevatin e ka patur vetë, se krevatin tonë e kemi atje në storage akoma, kështu që vetëm atë komodinën aty, kjo tjetra që është kotë, kjo me ngjyrë blu, vetëm i kam vënë ato gjërat sipër. Edhe kjo ka këtë perden, por nuk ka perde, se jam me një dorë duke filmuar, nuk ka perde poshtë. Dërsa të cepi këtu, kam vënë tharse në robave, i kam edhe atë çantën sipër, po e bëj shpejt se... po presin Alina me Rejlin, po flas shpejt. Edhe kam vënë këtu se nuk ka një vend tjetër ku ta vendosim, do me thënë, edhe thjesht për të robat është kjo. Kështu që kjo është, pastaj pas dere,
është plot me valigje. Prit, se ka edhe gjupa. Është plot me valigje, që për momentin të rinë aty, pastaj nuk e di. Kështu, dhoma jonë e dashur. Ja. Pastaj, sa del nga dhoma gjumit, është kjo këtu, që është si, kështu, storage po themi. Që s'kam futur brënda për shiskorinti, kova e gjëra, prita për pak shumë. Edhe, dhe kjo pjesa pjerët, këshu janë shkallë, se dhe gjoj që në gjitën, janë ata që janë si për nesh. Ndërko, këte është ajo dritarja që është pa lidhje, se na fut shumë dritë në mëngjes. Edhe, prit, edhe ndaj kuzhina. Okej, okay, ishte storage këtu, tani. Kjo është garderoba, po themi, për të gjithë. Është goxha e madhe, po nuk është si kam sistemuar akoma të gjitha, edhe si që shikoni kam vënë atje lartë shumë qese gjëra, përveç valixheve që janë që i patë të dhoma ime, edhe kam vënë këtë gjën për të vënë ndë një gjupë, sa për të thënë dhe me thënë, po është me 5 kapak kjo, është okej, okay, po të sistemuar në robot, është okej. Okay. Tani shkojmë tek tualeti. Nuk është, jo, është i madh, po është kështu si i gjatë, domethënë. Është i shtruar në pllaka, derën të bardhë normalisht, ka edhe kaloriferin. Dhe më pëlqen kjo sepse ka dritare, po gjithsesi krijon myk, sepse është dritarja e vogël, sa hapet vetëm ajo pjesa lart. Është pjesa e vaskës këtu me këtë perden. Edhe pastaj është kjo komodina këtu që është e vjetër, si raft, po gjithsesi ca gjëra mund të futen brenda. Edhe lavamani vockël për fytyrën. Kjo është, oh, gati u shësova. Kjo është banjo. Pasi del nga tualeti, përballë, atje përballë, janë çapaçulat që po flen gjumë. Dhe sa herë që kam filmuar, se është e dyta herë që filmoj, janë duke fjetur, kështu që me shumë mundësi dhomën e tyre nuk është se kanë ndonjë gjë, është vetëm krevati dopjo brenda një komodin e ndonjë lodër. Edhe me shumë mundësi dhomën e tyre do e shikoni kur të bëjnë një video tjetër, se kam akoma shumë gjëra për të pastruar e sistemuar, edhe këtej pastaj është salloni. Futemi tek salloni, që është goxha i madh me thënë të drejtën, wow. Po nuk i kemi marrë të gjitha gjërat. Po gjithsesi u thash që ka hapësirë goxha të madhe. Ka edhe këtë lampadarin interesant këtu, se dhomat e tjera nuk kanë duket asnjë gjë, nuk i kam parë me vëmendje. Edhe perdet i ka patur vetë, edhe tani janë të mbyllura, po që ka nga këto perdet e dikurshme, po themi, këto si tyl si quhen. Mbaj mend i kemi pasur në Shqipëri para shumë viteve si këto. Edhe është edhe ana tjetër. Është në rrugë kryesore, por zhurmë nuk dëgjohet, kështu që është okay. Mbrapa perdeve, siç mund ta kuptoni, është kaloriferi, ndërsa ky divan i shkret këtu e ka patur shtëpia, po është nuk është divan i ri, edhe siç e patë edhe nga hyrja, dera është shumë e ngushtë dhe nuk e nxit divanin që kemi patur ne. Kështu që momentalisht do mbajmë këtë një herë, nuk e dim çfarë të bëjmë. Tani edhe tapeti, këto janë njolla që i kanë bërë, nuk ka shumë tani se po ngjyrosnin me ujëra. Po gjithsesi nuk është se është në gjendjen më të mirë të mundshme, dhe ai pronari tha që e ka pastruar, po nuk e di mbase do sjelli prapë që ta pastrojnë, kështu që un kam vënë tapetin që kemi pasur këtu, edhe pufin që e mbani mend. Televizorin e kemi vënë këtu për momentin, duhet marrim tavolinën e kafes që kemi patur ose diçka për ta vënë në mur. Nuk e dim akoma, po për momentin është aty. Nga që nuk kemi rregulluar internetin, nuk është se përdorim dhe aq shumë, vetëm kur japim Wi-Fi nga telefoni për momentin, kështu që këtu. Këtu kam vënë këto lodrat, janë një dy dinozaur të futur mbrapa divanit aty. Edhe këtë shtëpinë e kukullave të Alinës që i ka prishur dyert, po është okay. Edhe këtu është tavolina që ka dy karike. Kam vënë ato, thjesht kështu se nuk është të do lëvizet këtej dhe nuk na prishin punën edhe për të ngrënë, domethënë. Edhe është një çik larg nga kuzhina, po që është okay. Edhe dera pastaj që ka edhe
këtë që varen xhupat. Edhe dyert janë të bardha, siç i pat. Kështu pra. Ky është salloni ynë i dashur për momentin. Shikoni tani, do thoni ju pse do vi këtu. Shikoni këtë lulën. Edhe shikoni dhe thënjtë e mi. I kam bërë pranveror. Shikoni. Ja dhe tora tjetër që e kam vrarë pak, po është okej. Okay. Shikoni. Tani është koha që të stërvitemi, se nuk ju kam thënë, nuk ka shumë kohë në fakt, po tani kam filluar stërvitje bashkë me dy mama, njëra që është shqiptare dhe një tjetër që është mami shoku Talinës. Kuse sa marim fëmijët, shkojmë te parku që ata të lozin edhe rrim 2 orë gati çdo ditë aty, kështu që tham pse të mos e shfrytëzojmë këtë kohë që të bëjmë të stërvitje se janë gjitha këto pajisjet aty. Tani shumica e ditëve janë kështu. Domethënë Alina ka lozur kënaq te parku, vrau dhe faqen fakt sot goxha. Edhe e ka sën qumin karoc. Jam ulur këtu të stoli po rri. Edhe fëmijët e tjerë po lozin të parku. Po ka lozur një orë gjysëm. Edhe kemi edhe pak kohë që të marim Roelin nga shkolla. Dërko, unë relaksohem këtu, Alina fli gjumë. Edhe po më merë gjumë edhe mua. Now we need a little... Mom, I'm making a kind of difference. Unë tani sa mbarova editimin edhe nuk kam bërë, do me thënë, nga që video është mix, kam bërë hyrje mbyllje, janë dy hyrje, nuk e di, po... Anyway, të shpjegojmë pasi më shumë edhe tek video tjetër, se tani jam shumë e lodhur edhe duhet që ta vendos videon që ju ta shikoni nesër. Faleminderit që më ndoqët deri tani. Uroj t'ju ketë pëlqyer edhe ju pres në komente poshtë. Edhe mos harroni subscribe ju që nuk keni bërë akoma. E bashkë shihemi në videon e radhës. Ju pafshim.